që shteti ka angazhuar gjithë strukturat. Atëherë nuk po kuptojmë sepse nuk ka asnjë lloj logoje, thjesht është me targa, kavaje, mjeti, nuk arrim të kuptojmë asnjë lloj diçka më shumë sepse vetë mjeti është pa logo. Po kërkon të hyjë brenda dhe kjo ndodh me konfirmimin që vjen nga IKMT e punojësit e policisë shtetit, të cilët janë duke kryer verifikimet e nevojshme dhe në fakt perimetri i sigurisë i cili është vendosur nga punojësit e policisë është shumë i gjerë, në fakt dhe ka rrethuar të gjitha godinat e prestigji resort, por nga ana tjetër nuk dihet konkretisht se çfarë do të ndodhë ditën e sotme, pasi e thash, nuk ka asnjë lloj lajmërimi, nuk ka asnjë lloj shkresë zyrtare që t'i ketë shkuar prestigjë resort dhe ti lajmëronte ata në gjithë çfarë po ndodh. I ke parë me syrin tënd të lirë fadroma që qëndrojnë aty, apo perimetri është aq larg sa nuk arrihet të dallohet asgjë? Në fakt, perimetri është mjaft i largët, duhet teksuar, pasi duhen tashmë rreth 1 km e ca, po 2 km për të arritur tek Prestige Resort, por nga jo se çfarë ka mësuar, është se edhe fadromat janë në një distancë nga Prestige Resort, pra brënda rrethimit të paktën ka mësuar, janë brënda dhe kanë ardhur që në orët e para të mëngjesit, por deri tani nuk është se kanë filluar, të themi, prishen një objekti të caktuar apo jo, por do duhet për të parë me interes edhe funksionin që do të kenë sot forcat gjenjere. Ndërkohë që po shohim që autonjeti që i cili ka ardhur, që besojmë ka të bëjë më shumë që nga jo të paktën se çfarë kuptoj, më duket më shumë si një automjet që ka të bëjë me OSHE-n, me punonjës të energjisë elektrike, të cilët disa të tjerë kanë hyrë brenda, por janë akoma të tjerë që janë duke ardhur dhe si duket veprimtaria e tyre lidhet me ndërprerjen totale të energjisë elektrike në Prestige Resort. Në fakt Osman, nuk e dim se si do të shkojë sepse të gjithë